Vendimi i fundit i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut për miratimin e ankesave të koalicionit vlen partive VMRO, DPMN, LSDM dhe EMAJTA ka gjasa të mëdha të përmbys rezultatin e zgjedhjeve parlamentare të 8 majt, duke i hequr të paktën 1-2 deputet koalicionit Fronti Evropian të udhëhequr nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Votimi do të përsëritet në 7 qendra të njësisë zgjedhore 5 dhe 6. Njësia e 6 zgjedhore përfshin rajonin e Pologut. Koalicioni vlen është ankuar për parregullsi në një fshat të Tetovës, edhe pse në kutitë e votimit ka pasur më tepër vota se sa Fronti Evropian i BDI-s. KSZ miratoi edhe një ankesë të VMRO dhe koalicionit të saj për parregullsi në njësinë e 5 zgjedhore, përkatësisht në Krushev, Ohër, Struk dhe fshatin Dllonen. Atje po ashtu ekziston mundësia që një deputet i hiqet BDI-s dhe koalicionit të saj dhe t'i jepet lidhje socialdemokrate, në rast se rivotimi del në favor të partive kundërshtare të Frontit Evropian. Në këtë njësi zgjedhore BDI-a me 109 vota, më tepër se LSDM, arriti të fitoj 4 deputet, ndërsa kjo e fundit 3. Por së pari duhet të vendosë gjykata administrative lidhur me ankesat e subjekteve politike. Partit kanë një afat prej 24 orësh t'i drejtohen kësaj gjykate, ndërsa jo duhet të marrë vendim 48 orë pas vendimit të KSZ-s. Pas këtij vendimi KSZ-ja do të dalë me rezultatin përfundimtar. VRMO dhe Vlen po zhvillojnë bisedime lidhur me qeverinë e ardhshme. Ato kanë së bashku 71 ligjvënës, ndërsa mjaftojnë 61 për miratimin e kabinetit qeveritar.